Sababizi ka zhgënjim për gjithë këto vite, pasi ka lënë futbollin e luajtur. Kam kërkuar veç ngrohtësi, por nuk e kam menduar se qyteti im Shkodra do të më harrojë. Kështu shprehet një prej futbollisteve me të cilin shkodranët e shqiptarët krenohen kudo, edhe pse me vështirësi. Pas dokumentarit, Bizi shpreh zhgënjimin e tij. Ta shprehi unë këtë nuk ka vlerë. Po kur e thoj njerëz që kanë kontribuar shumë, njerëz në Rum, njerëz të mëdhej, këtu të qytetit Shkodrës, them se mas e di diçka më tepër, mas e edhe mund ta meritoj, duke vepruar në këtë mënyrë, janë edhe përkujtohen figurat në Rumë që ka pas dhe do ketë gjithmonë Shkodra sportive. Kam kujtu dhe kam menu se diçka më tepër më ngrohtësi do gjej nga qyteti i lindjes dhe qyteti ku kam kontribu ka i shumë. Bizi ka një mesazh për gjithë drejtuesit vendore e qendror, por edhe për çdo tjetër, teksa thotë qartë se figurat e mëdha që kanë kontribuar për qytetin e Shkodrës, por edhe për Shqipërinë, duhen vlerësuar e jo të lihen në harres. Kan met në harres. Por më vjen mirë që ka njerëz të tillë, të guximshëm, që e bajnë të mundur këtë, e shprehin lirshëm dhe inshallah nuk binë në vesh të shurdhër. Të flasësh me Sababizi nuk është aspak një mision i lehtë. Daljet e tija publike janë të rralla dhe një prej arsyeve që ka qëndruar veçmas është harresa totale ndaj emrit të tij, kontributit dhe vlerave që i dha Shkodrës së Shqipërisë nga një herë deri në përçmim, edhe pse jo vetëm se nuk e meriton, por do të ishte vlerë shtuar për këdo nderimi dhe respektimi i një emri të madh si Sababizi.